Celibashi që nga bërë për kafe. Celibashi më mbrëma, je bërë për kafe. Porosit një kafe se shof të ra koka mbi kompjuter. Akoma jo. Akoma, po është dhe fillimi. Do kesh ca ditë gjata. E para, kam 3-4 pyetje. Sa është pjesëmarrja në votim dhe çfarë diferencë ka me 2021-shin se ne po bëjmë hamendje këtu, nisur nga dhënat e KQZ-s? Pjesëmarrja është 42%. Më dëgjoni? Po, të dëgjoj shumë mirë, po. Okej. Duke se po vjen zëri me vonës. Po është 42%. 22.16% është pjesëmarrja. Në fakt, po në pikpamje të përqindjes, duket se ka një përqindje më të ulët krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021 dhe natyrisht me zgjedhjet e vitit 2023. Po në total votuesish, në numër total, sa është diferenca e këtyre zgjedhjeve me 2021-shit? Këtë nuk e kemi akoma sepse kjo e dhënë mund të merret vetëm pasi ne të hapim kutitë e votimit dhe të numërojmë fletët e votimit që gjenden të gjitha kutitë e votimit. Pra Celibashi ju thoni që është një praktikë që është ndjekur edhe në zgjedhjet. Pra ju thoni që në përqindje këto zgjedhje janë dhe më të ulta se zgjedhjet lokale 2023-shit? Po, kështu rezulton. Jo, zgjedhjet e 2023-shit jo. Zgjedhjet e 2023-shit janë brenda vendit, brenda vendit. Është votuesi brendshëm apo dhe jashtë? Jo, brenda vendit. Po ndërkohë, sa janë votuesit nga jashtë? Votues nga jashtë janë rreth 190.000 votues. 195.000, po. 195.000 janë votues të cilët i keni shpërndar tani dhe janë në përkutit mas shpinës tuaj? Po fillon procesi i vlerësimit të fletëve të votimit që kanë ardhur nga jashtë në diasporë. Pra si është procesi? Në fillim bëhet vlerësimi i fletëve të votimit dhe pastaj bëhet numërimi i tyre sipas qarqeve? Fletët e votimit janë të administruara sipas qarqeve që në momentin më të parë që kanë pritur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Tani ne kemi filluar procesin e numërimit për qarkun e Korçës, Kukësit dhe të Gjirokastrës, sepse për këto qarqe ka filluar dhe procesi i numërimit të fletëve të votimit brenda vendit. Fletët e votimit për votimin jashtë vendit, apo zarfat, po themi, që përmbajnë fletët e votimit, nxirren nga kutitë dhe ndahen nga zarfi i cili përmban të dhënat e zgjedhësit. Domethënë, zarfi që përmban fletën e votimit ndahet nga zarfi që përmban të dhënat e zgjedhësit. Celibashi, pastaj fillon procesi i vlerësimit të fletëve të votimit. Tani, para se ta të bëj dhe 2 pyetje që lidhen me numërimin dhe kohën kur mund kemi rezultat, zonja Spiropali, kryetare e Kuvendit të Shqipërisë dhe një nga drejtuesit e qarkut të Tiranës, pra drejtuese politike e PS-së Tiranës, kërkoi nga ju dhe tha që është e zgënjur se ju nuk keni bërë publik votimin e Vorës dhe votimin e njësisë 10 që janë votim elektronik. Dhe pyeti me ç'përgjegjësi ju e keni marrë këtë vendim? Votimi dhe numërimi elektronik me njësim numër 10 dhe në bashkim Vorë është një projekt pilot, i cili u realizua me konsensusin e të gjitha forcave politike. Po. Përfshi këtu edhe Partinë Demokratike si partia kryesore e opozitës. Dhe në diskutimet që kemi patur me të gjitha aktorët politik në lidhje me mundësinë e shtrirjes më shumë të votimit elektronik në këto zgjedhje, nuk e patëm dakordësinë nga Partia Demokratike për ta shtrirë më shumë këtë, dhe dhanë dakordësinë vetëm për realizimin e një projekti pilot. Po mirë, këtë projekt pilot kur ju e keni, pse se bëni publik? Ja, do ta sqaroj deri në fund, të lutem. Dhe sipas vlerësimit që u bë në momentin kur e morën këtë vendim, Partia Demokratike kishte konsideratën që sistemi që ne aplikojmë për votimin dhe numërimin elektronik nuk ofron besimin dhe garancitë për atë si subjekt. Gjithsesi ata thanë që tek kësaj është rasti që ta riaplikojmë edhe një herë në formë pilot. Kur kemi bërë diskutimin në lidhje me kohën e shpalljes rezultatit të këtij votimi, është e qartë dhe ata thonë që ne nuk kemi duke testuar
nëse pajisja e transmeton me një rezultatin. Për këtë ne nuk kemi dyshime. Ne kemi dyshime dhe konsiderata jo pozitive, të themi nga pikpamja teknike, për procesin e numërimit në vetvete. Pra ne duam të testojmë se si funksionon pajisja, sa integritet garanton ajo për fshehtësinë e votës e të tjera si këto. Ne dim shumë mirë që transmetimi mund të bëhet me njërë dhe nuk e kemi këtë nevojë sot për të testuar. Pra në këtë qasje, në këtë formë është dakordsuar për të realizuar. Po kur do ta bëni publik ju këtë rezultat? Elektronik. Ne do ta bëjmë publik këtë rezultat ditën e nesërme. Dhe në pikpamjet në çfarë ore nesër? Me siguri që në ora 8 mëngjesi, midis orës 8 dhe orës 9 mëngjesi. Po si shpjegohet që disa skontrinë i quhet zonja Spiropali, disa letra të printuara nga votimi po qarkullojnë dhe partitë politike i kanë në dispozicion? Ato janë dokumente të prodhuara realisht nga pajisjet e votimit dhe numërimit elektronik. Disa prej operatorëve që kanë menaxhuar nga pikpamja teknike këto pajisje, kur kanë realizuar procesin e mbylljes, kanë aplikuar dhe komandën e printimit të këtyre skontrinove, i quajmë kështu dhe të... Po ai nuk është material zyrtar. Në një mënyrë është material zyrtar. Jo, është material real, e kuptoj, po nuk është pse me vetëm atë letër e printuar apo ajo aq është rezultati. Është si puna faturës. Është si puna e skontrinit kur del fundi kafës ditës. Ai është rezultati i prodhuar nga pajisja. Dhe ky rezultat konfrontohet edhe me atë se çfarë përmban vetë pajisja si të dhëna. Atëre, Celibashi, ka filluar numrimi në Pustec, në cilat zona tjera të Shqipërisë keni informacion që ka nisur numrimi i votave? Këtë pse ka marrë disa shqetësime në fakt, edhe nga votues, gjej rasti që të rikonfirmoj që siguria për integritetin e votës në këto pajisje është e plot 100%. Te faktit nëse ky rezultat bëhet publik tani, apo bëhet publik nesër, apo pas nesër. Atëre, ku ka filluar numrimi i votave? Në qarkun e Korçës, në qarkun e Kukësit dhe në qarkun e Gjirokastër. Dhe njëkohësisht në këtë qarqe ka filluar edhe për votimin nga jashtë. Po, nëse unë kthehem në faqen e KQZ-s, Korçë, Kukës, më the dhe? Gjirokastër dhe Gjirokastër. Del dhe votimi i emigrantëve paralel me atë të rezidentëve në Shqipëri? Për djenin tuaj dhe të kujt do tjetër në faqen e internetit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve gjen informacion në kohë reale si për rezultatin e votimit brenda vendit, për votimin jashtë vendit po ashtu dhe të integruar rezultatin. Me eksperiencë, po. Rezultati i votimit për votuesit brenda qarkut të Durrësit do të mblidhet me rezultatin e votuesve të qarkut Durrës që kanë votuar jashtë territorit të Republikës. Pra në rezultatin, në kompjuter ne kemi rezultatin final, ku janë bashkuar të dy bashkë. Jo, keni dhe rezultatin e ndarë. A kemi dhe rezultatin e ndarë. Me eksperiencën që ju keni, e njeriu... Sa votuesit jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, të cilët e kanë vendbanimin e Durrës, si kanë votuar, do ta kemi të rezultat, po ashtu edhe se si kanë votuar ata të cilët janë brenda vendit, votues brenda vendit. Dhe pyetja e fundit e imja, nuk e di nëse të ftuarit kanë pyetje. Ju keni eksperiencën më të gjatë elektorale në Shqipëri. Kur mendoni që do kemi një rezultat final? Sepse zgjedhjet duken shumë, nuk po ka kontestime, nuk ka sherre, nuk po përplasen për kutit, për numrimin e shposhot deri tani, se incidentet zakonisht nisin mbrapa. Kur e mendoni që do të ketë një rezultat final? Pikërisht për t'i kontribuar diçka më shumë kësaj atmosfere, morëm edhe vendimin se po i rikthejmë përsëri asaj të njësisë 10 votimit elektronik, njësisë 10 të bashkisë Vor. Për faktin se Partia Demokratike nuk preferonte që të shpallej rezultati me njërë pas përfundimit të procesit. E për të kthyer direkt tek pyetja juaj, besoj që brenda ditës së martës do ta kemi rezultatin si për
partitë politike dhe koalicionit, ashtu dhe për kandidatët... A do e keni dhe rezultatin për kandidatët? Do jetë numëruar dhe vota e kandidatëve? E kemi bërë këtë dhe e kemi dalë në 2021-shin dhe besoj që do t'ja dalim dhe në këtë zgjedhje. Kemi organizuar dhe kemi marrë të gjitha masat që brenda fatit ligjor ta kemi të rezultatet. Do më thënë Celibashi, pjesa më europiane e Shqipërisë është Pusteci. Në një lloj mënyre, po, janë të parë që fillojnë procesin e numërimit. Janë dhe ata me po marrën tjetër. Është e vetmja zonë që s'ka pasur kur kontest. Po? Po më shumë i dedikohet numrit të vogël votuesve. Janë dhe ata me gomarë në kukës. Janë pjesore. Edhe një pyetje, Celibashi, sa që po shkojnë me mushk bashkë me policinë shoqëruar, ku janë? Nuk e kam këtë informacion, nuk e di, se di. Ajo ishte perl, ishte nga gjërat më të bukura. Kishit një pyetje, po, shef. Zoti Celibashi, më mbrëma, Partia Demokratike ka bërë denoncime disa herë përse përket votës diasporës, sidomos në Greqi. Dhe duke nënkuptuar që aty ka manipulime kështu me radhë. Por një ndër problemet kryesore ka qenë edhe çështja me postën, me kompaninë postare e cila merrej me transferimin e votës. Juve çfarë mendimi keni? Kush mendoni që ka qenë problemi kryesor në lidhje me votën e emigrantëve të Greqisë? Do dua ta konfirmoj, e kam thënë sërë që më është në rasti që votimi nga jashtë, të paktën deri tani, ka qenë një sukses i plot votë diasporës. Përfshi dhe Greqinë? Jemi duke i vlerësuar në tërësi gjithë si proces, dhe për rastin e Greqisë, apo për këto rast tjetër, ne jemi duke vlerësuar çdo pretendim. Do të shohim se sa këto pretendime qëndrojnë me provat që palët që kanë pretendime do t'i paraqesin këto prova. Kemi gjithë vëmendje për të adresuar çdo lloj shqetësimi, sepse duam që secila prej palëve të jetë e qetë dhe e qartë në lidhje me atë çfarë ka ndodhur dhe me votën e diasporës. Kemi patur komunikime të vazhdueshme dhe me operatorin e shërbimit postar me DL për të gjitha problematikat. Ata kanë mendimet, opinionet dhe pretendimet e tyre, e këtë e kemi parë edhe këtë anë, kështu që jemi në proces. Një ndër problemet ka qenë adresa e migrantëve, e cila nuk e di në zgjedhjet e ardhshme a mund të kolaudohet, mund të rregullohet disi? Ka disa gjëra, jo shumë, po pak gjëra për të adresuar ndryshe përse përket votimit nga jashtë, por mendoj që për votimin ka shumë punë për të bërë parë, nga shumë aspekte, po nuk është sot ditë apo nata temi për ta bërë këtë diskutim besoj. Okej. Po, atëherë Jo, më ke vetëm të shtoja diçka, ndoshta zoti Celibashi na ndihmon në 2021-shin, sepse kjo na jep dhe një raport për votat që numërohen. 2021-shin ka pas se nuk është thënë deri tani, 83.000 vota kanë qenë të pavlefshme ose bosh, që janë, po t'i marrësh në total, me fjalë janë goxha mandate, tani mund t'jenë shpërndarë rang kombëtar, se nuk mund t'jenë njëjtin qarq, patjetër. Në 2017-ën 32.000. Pra, trendi nga 2017-ën, 2021 nga 32.000 në 83.000 vota të pavlefshme, unë besoj kush ka qenë sfida, ndoshta është pyetje për zotin Celibashi, sfida këtyre zgjedhjeve se kemi një koncept të ri të votimi, flet shumë të mëdha, kemi votën e diasporës, nëse ka qenë i qartë mesazhi për ata, në këtë koncept që mos të arrim pastaj në shifra që vota e pavlefshme ose bosh të kapi vlerat në 100.000, se është një partim vete në gjykimin tim. E kemi patur në vëmendje këtë problematikë, e kemi adresuar nëpërmjet një komunikimi në gjykimin dhe në vlerësimin tim shumë të mirë publik me votuesit, duke sqaruar procedurat e votimit, mënyrën se si plotësohet pleta e votimit e të tjera si këto. Besoj që jam me shumë besim në fakt që në këto zgjedhje numri i votave të pavlefshëm do të jetë më pak, shumë më pak se sa në zgjedhjet e 2021-shit. Celibashi, kam dhe një pyetje unë. Sa zgjedhje keni bërë ju si komisioner dhe kryekomisioner? Ja 20 vjet.
Do më thënë zgjedhjet e Përgjithshme. 2001, 2003, 2005, po të përgjithshme, nuk po flas për zgjedhjet të pjeshme, sepse përmjet zgjedhjet të përgjithshme janë zhvilluar disa zgjedhje të pjeshme, të 2021-shit, 2023-shit dhe këto të fundit 2025. Kush kanë qenë më të vështirat? 2017 në base. Kush ka qenë? 2001 kam përshtypjen, jo. Nuk e di. Në eksperiencë, nga pikpamja teknike dhe organizative, zgjedhjet e 2003-shit më të vështira. Pastaj, duke shtuar faktorë të tjerë, ndoshta do një edicion tjetër zgjedhor mund të ketë qenë më i Po këto zgjedhje, nëse do i rendisje, ku do i fusje? Dita e sotme, e thash dhe një intervistë për një kolegun tuaj sot, në memorin time mund të përkufizohet si një ndër ditët më të qeta të votimit të zhvilluara në Shqipëri. Është e vërtet si ditë e qetë, po edhe në memorien time, kjo është fushata më e mërzitshme që kemi pasur në njerë për hir të vërtetës. Po për mërzia jonë me suksesin tuaj janë pak të ndryshme, kështu që kur ne kemi të mërzitshme për ju është lajmi mirë, kam përshtypjen. Po qëllojnë në njerë që janë kështu, po jo gjithmonë. Celibashi, faleminderit për ndryrjen. Kishim pyetje s'kemi. Faleminderit edhe juve. Celibashi, faleminderit. Kisha